Po sar bësh dua, mos tu i valla, po luta po s'mu përgjigj. Jo, jo, këqyre mirë njëra e lutë që shduhet. Si kur se dhar, këqyre mirë, a ke lypë që shduhet. A ke kërkur rrës që shduhet. E pas ta i thuj s'po vjenë se diqka më radhë. Edhe të duaja, mos tu i kur s'po përgjigj dhe lagjën dhe ua. Kur? E pa mund shumash mos më të përgjigj. Nëse e ke lutë që shduhet. E pa mund shumash. Nga sa i ka garantu. Dhe e fundit për sebebër është me bo dua. Që ka, mes angazhimit atje i pari, të duaja i dhejti, sa sebebë e kapten. Ka thënë pejgamberi, sa sebebë një sahabiju, e ka gjithë gjami, të mërzitëm, ka thënë, që ka ki? Vëllaj e Resulat borqet, së në pikthej, një munu po, e ka pas për para gale borqin, të nëse ka gale, po. A të këtë se është borqë, është gale, është nga kjesë, është barë, do të njëri mu matë kur me bashkë, ju hajtë e marë, i kësha lekthej, po e ke matë që e këthen, po zdi po dy qush e këthej, e s'ka dy qush, matë e mirë. Mas mërë bashkë për gjithë shka. Këse njerëzit pastaj, i len keq, do njëri mi njëkë parët e vetë, a ku është e kusë është. E kështë më rapë. E ka gjithë gjami ataj, s'ka pas më singë, të mi thimë bërë, e po, o më pshirë në gjami, marë me donë në sëkak, pi burë që në gjami e ka gjithë pejgamberi. I ka thonë, unë e për të mësejnë i doa, ama këtë doa tash, mas nën sebepeve, a këpdut, jo në doa drejtë, për po ashtë i sebepeve. Ka thonë, thuj, Allahumma agnini bi halalika an haramik, wa agnini an men siwak. O Zotë, më mundësa me fitu me halal e larkë haramit, o Zotë, më mundësa që veshtimet pasë barqë. Apo veshtimet pasë barqë, kërkujtë e tamë. Thotë kësa abi, e lutë Allah me këtë doa, dhe Allah më bëri zi dhe i këtheja borqën ato. Doaja është punë e madhë ato. E edhe doan, dhe më dhënë të dërëzër, e kom po dhe më në sonë të me spjegu pej shambullëve, që shambullëve, dhe më të ligjit normat dhe pasojat ato. Dhe se thash një shambull dhe tjetë i dëridur me kënë, me jetë në përdisme, dunjan, furnizimi, e një shambull me adhurimin e Allah Gjallahu Ala. Gasi edhe doa kërë ka sebepe ato. Mes, dhe më thonë, ngritjes së duarve dhe lëvizjes së buzëve dhe pasues që Allahu më të përgjigj është një farë udhëtimi apo që i ka disa prej shkaqeve. Unë për mos më lënë për javën e ardhshme shkurtimisht më që po i lexoj së shpejt pikat e duas apo. Nga se fundit e rrezikut është duaja apo e duaja si ibadet i inkuadruar tek shkaku dhe pasoja apo. Apo shkaku dhe pasoja. Allahu ka thonë Ve kallë rabbukum ud'uni este gjiblekum. Zoti ka thënë, më lutë një mua, unë ju përgjigjem. Nën edhe këtu si të rizku, garantë s'ka se Allah të përgjigjet. E po, ti dush një marë sebepet e duhra, për më të përgjigjë Allah Gjellewa. Prej sebepeve, më të përgjigjë Allah Gjellewa. Në sarë bësh dua, më stuj valla, po luta po s'mu përgjigjë. Jo, jo, këqyre mirë njëra e lutë që shduhet. Si kur se dhar, këqyre mirë, a ke lip që shduhet. A ke kërkur rrës që shduhet. E pas ta i thuj s'po vjenë se diqka më radhë. Edhe të duaja, më stuj kur s'po përgjigjë dhe Allah Gjellewa. Kur? E pa mund shumash mas më të përgjigjë, nëse e ke lutë që shduhet. E pa mund shumash, nga sa i ka garantu. E qka du të me bona? E para është me bë një hyrje të duhur. Apo, nuk e fanua Allah Gjellewala, nuk e madhua Allah të bare këtala, nuk e përmen me emnat e ti të bukur, nuk e lavdua Allah Gjellewala, nuk e që salavat me pejgamberin s.a.sallem, e po, kështë më radhë, e kjo është hyrjen sebeb. Apo, Elhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, që ka katër reshta, veç lavdata, veç madhrim, tani thush, ihdina sirata mustaqim, udhëzon, tani po lyp në fund, s'po lyp në fillim. Andaj, mëso me hin dua, hyrje, e rëndësishme është hyrja shumë avdhëm. E dyta është, dhe më thonë, pendimi dhe parulja. E lutë Allah në Gjellewala, edhe matë Allah alem ku i ka avdhëm. Apo, ose, kërë ka që kujtë natë, ja, kështë bërë. Duhet me lutë Allah në Gjellewala me kokullur, me parulje. Fëndë me zemrë më parulj, pasaj duhet më parulj, ku ka më parulj. Me të pa Allah në Gjellewala, se ti me gjithë qenjën të ndë, apo je duke e shprej varfrin dhe nevojnë që ki për Allah në Gjellewala, atër tja për Allah të bare këtarët. Gjithashtu prej sebep, ose prej sebepet pranimit doas është, të më thonë, mas me bët të i kalimin doa. Si kurse të krisku është e fusha me vija, edhe doa është një jëndë vija, mas me të i kalu. Për shambull, thonë, aj që dënë me lutë Allah në Gjellewala, por e lutë të nejvara tja, thonë. Apo, nga vim, i ke të i kalu vijat, kur s'ka thonë marë të vorin me lutë. Apo,
ose për shembull përmend në diçka që është shirk i bën Allahu shok në durim me potën pejtina. Allahu s'pronon me shirk ato. E ke kalu vinë. Ose për shembull me lut Allahu xhallahu ala çka nuk lejohet ato. Për shembull ka dosh në bankë me marr kredi me kamat, e s'dinë kam ia provuar apo jo zot mund të më provoj. Jo, lutet Allahu për kamat Allahu. Mos lut për këtë punë. Shka pa të heqa për, në të buhë mira, në të buhë, në të kuptim, e ju e të është ta bënd, t'ja zbën. Ma më zbë doa, o Allah i shkollar ma apërvojnë apër. O hoqë bë doa ma apërvojnë ka motë të nesër. Në buhë hoqë a doa për t'ja. Në thonë, ja, kjo zbën, kjo është të i kalim, apëta. Ose, si kurse kemi të ikëm, në nësë të këtumë. A, halje dhe me hinë me vjedhë, o zëtë një momës me më zonë, apër. Prej shkaqeve të primit dos është mos me qenë i prekur nga harami ata. Pejgamberi sa sa më thot, një njeri situatë skretë të ngrohtë kështu më radhë ka qiu durt, ka qill edhe ja rab, e thirr Allahu xhallahu ala. Mir po thot, ka hunger haram, po vesh haram, ka pi haram, tonon haram, enna yustajabu la. Kam i ora ti doja, un doja vjen, po kam e hitë ti Allah. Hiç haram se s'ka ka hin doja. S'ka ka të përgjigjet. Prandaj ushimi haram në ndruar, fitimi haram, djesë haram, keqën këto, pëngjes, kërë qënë durët, e zhjenë duaj atë. Gjithashtu pej, shka që përimit të duas, është mos më gutë atë. Ka thënë pejgamberi s.a.s. Allahu i përgjigjet dikujt për juve nëse nuk gutët. E ka thënë sahabë atë, ja Rasul Allah, e që bënë më gutë, që që bënë më gutë? Thëtë, valla unë u luta, pas për përgjit atë. Ja, mos të ju luta. Lutu. Aisha radiallahu ta'ala anha thot, kur pejgamberi s.a.s. më shprekun nga sihri, edhe një rasi një orë, ka pas një sprovë caktuar një mujore, thot, dea, fe dea. Hadithin muslim. Thot, lutej. Pejgamberi s.a.s. jo njëherë, pejgamberi allahut e lutej, e don, njëherë vëllë u lutë. Lutu, 120 njëherë lutu. Qa ku ka alëp, lutu, pëse amës për hargjën, njëshka që për lutë, so artë lutë është përblehesh. Për çdo do, pavarësisht, a të përgjigjet, a të përgjigjet, këtë të shka është, ti se vab ki, qka up ti me po do atë. Valla e më lutë një mujtë, po, që një qka, e tani, po lutë një mujtë tjera, pëtër, edhe një mujtë tjera, lutë sa tje gjallë lutë. Mosu gëtë, nuk moshtë i Allah me acaktu kur, në kemi thënë, tek, Allah premëtan se të përgjigjet, mirë po, elementin kohë që, a kemi thënë, jo me ko, jo mi ka dhu Allah, unë e për të luti, vesh nëse për një dyjavë që të shënë një përgu, të jemë përgjit, ama nëse jë dyjavë për nuk e të këtë punë. Jo, në s'ka kështu. Jo, s'ka. Lute, leja Allah, aje din kur më përgjit, dhe aje din si me më përgjit, dhe aje din qka më të përgjit, dhe ashtë të përgjit, s'ke dit me lut, nuk e dit për qka me lut, aje tjetë diqka tjetër, qka tu dit ma tepër, nuk ka mundësi mësë më të përgjit, e pa mundës në është. Mirë po, lute mirë ato. Edhe po sabër, lute. Lutë, o Zotë, të thash, vallaj, veç i që ndur ka qëllit, a ja, rabë, thu, se vab kjef, Allah o të spagun për këtë punë, veç se ke lutë. E lemët njësit e tjera, aftër, andaj mos ungot, aftër. E sebepe tjera që kanë bëne përgjën doas, po këtu e në pima kryesuar, aftër.